بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريمة لا دريمة تقويمة ما الله عز وجل صلوات وسلامة يضربين محمد عليه الصلاة والسلام باشا دمشين الله عز وجل شوق متى فامير نتي شوق تتي سنشار بسنك dhe në gjithë ata të cilët e pasojnë deri ditën e gjykimit. Jemi në ligjratën e radhës së cikli ligjratë dhe komentimi thjesuar i saj të Imam Muslimit. Jemi tek nën kapitull i radhës bab fanai dunya wa banain wa bayan al hashr yawm al qiyamah. Është duke aksaj botë dhe tubimi në ditën e gjykimit. Hadithi i parë vjen nga mustaurit i cili e ka dëgjuar vllai në Banu Fihriut, i cili tha se ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam: wallahi ma dunya fil akhira illa mithlu ma yaj'alu ahadukum isba'ahu hadhihi wa shara yahya bis sababati fil yammi falyanzur bima tarji'. Wa fi hadithin jami'an ghayra yahya sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu dhalik. Wa fi hadith abi usama an al-mustawrid ibn shaddad أخي بني فهر. وفي حديث أيضا قال وشار إسماعيل بالإبهام. حديث يوشت فابي قامي السلام بشاء الله دنيا رابور ما يريدنا يوشت سوكو سن دنيا تذندوز جيشن أتي وثوت ذا نديتي ذا لتش كوي سسا ويدت دت مارا وثوت ذا كيت شين بابي قامي السلام كي كراسم ذا ذا كالبرت داشر ما كراسو چارت وثوت ليرا ما كسي بوته رابور ما بورا تيتر ذا كي حديث ثوت në mënyrë të qartë tregon do thotë se jeta me kjo botë apo jeta në këtë botë krahas me botën tjetër do thotë dallon shumë dhe nuk më normalisht nuk janë të nuk është e ngjashme. Hadithën e fjalë na ka treguar që nuk duhet të jepemi shumë pas dunjos dhe të harrojmë ahiretin dhe asnjëherë të japim përparësi dunjos para ahiretit. Nga se që shkohon transmitim qëtër se ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam: lau kanet të dunja të adilu inda Allah i gjena habaudha ma seqa kafiran minha sharbata ma in. Ka thonë pejgamberi sallam me pas vlerë dunjoja ta Allah wa zaujel sa krahu një mushkonjes s'kish pas me pi uj as një këllon kuj as një gjithët jo besimtar. Ndërsa që shkohon transmitim thotë që pejgamberi selam për të treguar realitetin e kësaj bote, do thotë ka dal me shokët e tij dhe ka pa do thotë një cjap, do thotë i cili ka qenë veçprem dhe i ngordhur. Edhe ka thonë pejgamberi selam: "A ka mundsi do thotë mi bo zotëriu të tij hajër këtë cjap?" Do thotë i than jo. Atëherë i tha pejgamberi selam: "Walladhi nafsi bi yadihi ad-dunya ahwan 'ala Allah min hadhihi 'ala sahibiha." Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam: dunjaja është më me pavlerë te Allahu azza xhel se sa krahu i mushkonjës, do thot tek dikush prej juve. Hadithi rabas transmetohet nga Aisha e cila thot: sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul: yuhsharu an-nasu yawm al-qiyamati hufatan uratan nabur lan. Qultu ya rasulullah an-nisa war-rijal jami'an yadhru ba'dhum ila ba'd. قال صلى الله عليه وسلم: يا عائشة الأمر أشد من أن ينظر بعضهم إلى بعض. فضل عائشة رضي الله عنها سيكم دجو بيغامي علي ساندو كثون نيازل دين جوكي مدد الانجاون كم زباردو تجليش ودد تبابر سمت. فضل عائشة وهابيتا ذا بيوتا: يا رسول الله وال غرات ذا بورا جيد باشكو دو تلانجاون أتا دو تشون من تيترين. فضل عائشة مولي عائشة أتا أتشون دو تيان تبري كوبور ما تشفر دندو دين جوكي مدد sa që nga kjo preokupim i madh nuk do të shikojnë asë pak dhe thot njëri tjetërin. Me këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dash me thonë Aisha sallallahu anha se njerëzit do të rinjallën ashtu si shkanë lindur në këtë botë, do thot të pa roba, do thot edhe të pa bërsunet, që do thot nuk do të kenë me vete asgjë. Pra kjo është ditë e frikshme, ditë kur vllai do të ikë nga vllai, fëmia nga prindi, për prindin nga fëmia vet. Atëherë kur fëmija në djebë dhe të thinjet, pra frika përgjyshme nga llogaria përfundimtare dhe trishtimi që do ta kenë njerëzit atë ditë, nuk do të kenë hapësirë që të shikojnë një tjetrin dhe
askush nuk do ta vrej nga ai thoshte nëse njerëzit po nemë janë pa rroba, për shkak se ditë është atë ditë frikshme, andaj duhet të përgatiteni bukur mirë për këtë ditë, secilës ditë ju kanë friksuar dhe pejgamberi i Allahut azza wa jall. Andaj është frikë e madhe, është trishtim i madh dhe askush nuk do ti do thotë shkoj menja me e shiku dikend për shkak të trishtimit, do thotë të madh që do ta kenë njerëzit në atë ditë. Pra si Allah tha, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته ومن يلكل من منهم يوم يذين شأن يغنيه أديد كور بلاي جتيك بي بلاي دثت بري بابس بري نانس بري شوكت بري أولادت سنغاس سسيلي أديد تكا غايل نوت سأدت شبطوية نغا دنيمي الله عز وجل. حديثي إرابس فين غايب الأباسي سيلي ثوت قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطيبا بموعظة فقال يا أيها الناس إنكم تشرون إلى الله حفاة عراة غرلا كما قال الله عز وجل كما بدأنا أول خلق نعيد وعدا علينا إنا كنا فاعلين الأنبياء نجنا كاثر ألا وإن أول الخلائق يكسى يوم القيامة إبراهيم عليه السلام ألا وإن سيجاء برجال من أمتي فيؤخذ بهم ذات الشمال فيقول يا رب أصحابي فيقال إنك لا تدري ما أحدث بعدك فيقول كما قال العبد الصالح وكنت عليهم شهيدا ما دنت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنه بعدكم وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم المائدة نجنة تقمي براش آيات فيال شيء كثون صلى الله عليه وسلم قال فيقال لي إنهم لم يزالوا مرتدين على أعقابهم منذ فارقتهم وفي حديث وكي ومعاف يقال إنك لا تدري ما أحدث بعدك تسمتوت س بيغامي سان كفون برو حديثنا تسمت بن عباسي إذا قول الله صلى الله عليه وسلم مويتي مير لجاوب مهدبة إذا فاق أي الناس يدو تتوبوني برا الله كم برزبادر تشغيشو تبابر سنت أشو سكوسة كان يفيدوار كنين توا إريثين كيوش كنتين يون أنابل كتر كبير سفون دوش آية القرآن ورقام I pare që të do gjishtë kime të është Ibrahim e Sam. Do të silën disa njëzë nga ometjen dhe të do vendosën nga majt. Anën e majt, unë të themë zotë atë janë sahabët e mi, shukët e mi. Do të thua ti nuk e di se qëfar kam bërata, pasteje. Atër thotë për gamësen, unë do të themë një fjallë që e ka thonë edhe robi i mirë Allah të isaj e vëcënam. Aje fjallë është, o zotë kam qëllë dëshmitarë për sa kur që kam jetuar në disyre. Dhe kur më more ti mua, ishim bëqyrë disyres. I tyre, ti e dëshmitarë për çdo gjë, nëse ti i dënon ata, robët e tu, ata janë robët e tu, nëse i falë, me të vërtet, ti e plotësishëm dhe i urtë. Do të më thuhet mua, thot pejgamberi sa, ata janë këthyre pandër prej në fjene tyre, të vjetër prej se i largurë për tyre. Në një trasë me tim tjetër të Wakiju ibn Gjallar dhe Muadhi ibn Gjebel thuhet, do të më thuhet ti nuk e disë shërë kanë futur do thot prej një risive ata në fjene Allah, ta zërë më gjenë. Hadith i rabës, transmetohet nga Ebu Hurejra, se pejgamberi sa ka thonë, yuhshanu an-nasu ala thalathi طرائق راغبين راهبين واثنان على بعير وثلاثة على بعير وأربعة على بعير وعشرة على بعير وتحشر بقيتهم النار تبيت معهم حيث باتوا وتقيل معهم حيث قالوا وتصبح معهم حيث أصبحوا وتمسي معهم حيث أمسوا حديثي روشنا جون شيبة تسمتوهم قا أبو ريلا سبيا ميسم كثون يجدت تبون نتلي قروبة جدنا جكيمت Pra aje është kanë thonë ulemaja për qëllim, aje që do të ndohë para fundit e kësaj bote para dita e kiametit. Për këtë do thotë fjalët në hadith argumentojnë, të tjerët do të rojë zjarri. Si do qoftë, thotë njerëzit do të bëhen në tre grupe. Rahibinet, ata të cilët shpresojnë dhe kanë frikë. Grupe nga 2, 3, 4, 10 veta në përdeve, dhe të tjerë, ata do të i prijë zjarri i cili do jenë njëtë me ta, natën aty ku do të flenë, do të pushojnë me drekë ku ata do të pushojnë, do të zgjohet me ta ku ata do të zgjohen dhe do të flejnë me ta ku ata do të flenë apo do të ngrysen. Pra zjarri që detyron njerëzit, fjala për ditës së kiametit, drejt vendit të tubimit, është nga shenjat e mëdha të fundit të botës apo shenjat e mëdha të ditës së gjykimit. Hadithet në fjalë thotë tregojnë që Ibrahim alayhis salam është Khalilullah, miki i Allahut azza wa jall, është i pari që do të urdhërohet nga Allahu azza wa jall të mbështillet dhe të thotë të vishët, dhe normalisht kjo nuk do thotë që Ibrahim alayhis salam ka vlerë më shumë se pejgamberi alayhis salam, do thotë ditën e gjykimit,
nga sa i dërguar Allahut Azza wa Jall ka, do thotë vlera të mëdha të përgjithshme. E një vlera veçantë për Ibrahim Esen, do thotë që është më vlerë se pejgamberi sa nga se vula gjithë pejgamberit se është pejgamberi më i mirë që e ka zgjedh Allahu Azza wa Jall. Nga i dërguar Allahu tregon, do thotë që njerëzit ditën e gjykimit do të vinë dhe normalisht dërguar Allahu do të prekupohet për ta, për gjendjen e tyre. Dhe do të lajmërohet nga melekët se ti nuk e din çfarë ka ndodhur me ta pasi ke vdekur ti. E para ka ardhur transmetim që ata kanë ndruar fenë, edhe e dyta ka ardhur që nuk e di se ata çka kanë shpikën fenë e Zotit pas teje. Që do thotë se pejgamberi selam do thotë nuk e ka ditë gajbin, as sa u konxhall, as do thotë pas vdekjes së disa gjë të tilla është sekreti i Allahut azhël për atë arsye. E lexoi fjalën e saj që të ishem mbikëqyrës për ta pasi që unë u bëra i vdekur, pra dha urdhë që unë me vdek. Gjithashtu zjarri do të mbërthej njerëzit, do të nxjerr ata dhe do të ndjek ata, do të rrije me ta vazhdimisht. Kur ata po shohin, kur ata flenë, kur ata zgjohen, vazhdimisht do të takojnë edhe do ta shohin, do thotë zjarrin, Allahin e ruajt nga një ditë e tillë e frikshme dhe e tmerrshme. Bab fi sifati yawmi al-qiyama. A'adhana Allahu ala ahwaliha. A'anan Allahu ala ahliha. Rreth veçurive të ditës së gjykimit, Allahu na ruaj nga të mëdhe kësaj dite, thot autori. Transmeton hadithin nga Ibn Omeri, i cili ka thonë se ka lexuar fjalët e Allahut azza wa jalla pejgamberit selam. Jo me qumu nasu li rabbil alamin, ditën kur të gjithë njerëzit do të dalin para Zotit të botrave, qal pasi tha pejgamberi selam. Yaqumu ahadun fi rashhihi ila ansafi udhnihi, wa fi riwayat Ibn Muthanna qal yaqumu an-nas lam yadhkur yawm. Pra ditën kur do të dalin njerëzit para Zotit të botrave, tha pejgamberi, atë ditë disa prej tyre do të jenë të zhytur në dijes, do të jetë tek veshët e tyre. Pra është dita e kiametit dhe dita e paradalës së madhës së Allahut Azza wa Jall, se kush do thotë çfarë ka bërë sa ka qenë në këtë botë. Hadithi radhës vjen nga Buhaira, i cili transmeton se pejgamberi sa më ka thonë, inna al-araqa yawm al-qiyama la yadhhabu fi al-ardi 70 ba'an wa innahu la yablughu ila afwahi an-nas au ila adhanihim. Hadithi radhës, pra është për qëllim se ka thonë pejgamberi sa më, gjersa në ditën e kiametit do të shkojnë në tokë sa 70 shtrirë të duar, dhe ai do të arrijë deri tek gojët e njerëzve ose deri tek veshët e tyre. Edhe këtu me shtrirë do të thotë nënkuptohet distanca e duarve të shtrirëve. Sufjani Thauri thot, nuk jam i sigurt se prej cileve dyve ka thënë. A ka thënë deri tek gojët e njerëzve apo deri tek veshët e tyre? Një gjë e tillë me kuptu, besnikërin që do thotë e kanë pas transmetuesit e hadithit kur kanë transmetuar fjalët e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Hadith i radhët transmetohet nga Miqdad ibn Aswad radhiyallahu an, i cili thotë se kam dëgjuar pejgamberin duke thonë, diellin në ditën e gjykimit do të afrohet njerëzve sa 1000. Ndërsa Sulejm ibn Amir ka thënë, pashallahu nuk e di, do thotë nuk e di, thotë se çka do thotë 1000, a është mos përgjithsinë ose është ajo me të cilën vendoset sulma në sy. Pra njerëzit do të jenë në diell sipas veprave të tyre, disa do të jenë drejt në nyje, disa në gjunjë, disa drejt tek beli, disa drejt do të mbyllen në djersh, dhe pejgamberi sa tregoi me dorë në gojën e tij sallallahu alaihi wasallam. Sipas Ibn Athirit, El-Mir është ajo me të cilën vendoset syrma, por tregon edhe gjatësinë dhe i përmend mendimet e tyre, të cilët pohojnë se me shprehje El-Mir mendohet për 23-ën e fersehut, e drejt e kata të cilët pohojnë se kjo shënon largësinë derisa të arrijë shikimin e syrit. Nëse mil është mas për gjatësi, ka thënë ulemaja, atëherë sipas disa vajërs sa 1/3 e fersehut, kurse fersehu sipas një mendimi është 3 milje. Gjithsesi në llogaritjen tonë bjen 2250 metra. Kurse sipas një mendimi tjetër të dietarëve është profesisht do thotë 7 kilometra një gjë e tillë. Kët hadith realisht pra e lajmëruat do çortazi afrimi do thotë i diellit të njerëzit, e gjithë kjo është me qëllim që të nxitë njerëzit që në këtë botë të përpiqen të bëjnë më shumë punë të mira, që të lirohen do thotë ditën e gjykimit nga kjo sprovë e frikshme, sprovë të cilës u kanë friksuar do thotë pejgamberi e Allahut azza wa jall. Pra i dobive është që normalisht njerëzit do të dënohen, do thotë sipas asaj çfarë kanë vepruar, dhe dënimi normalisht do të jetë në bazë veprave të tyre, nuk do të bëhet askujt padrejsinë së paramadrisë Allahut azza wa jall, se Allahu e ka ndaluar padrejsinë.
dhe të këtë tjerët, thotja vetë vetës dhe e ka ndërur që një gjë tillë të bëhur dorët të këtë tjerët. Babu sifati allati yurafu bima fi dunya ahlu al-janna wa ahlu an-nar. Cilësitë me të cilat në këtë botë të njihen banorët e xhenetit dhe banorët e xhehenemit. Transmetohet Iyad ibn Himar al-Majashi radiyallahu an se pejgamberi sa më dit në hutbe tha: Zoti më ka urdhëruar që të kumtoj atë që nuk e dini, e të cilën më mësoi mua Zoti më sot. Allahu më tha çdo pasuri që e jap robit tem është halal. Unë të gjithë robërit e mi i kam krijuar në Islam. Pastaj ju kanë ardhur shejtanët dhe i kanë larguar nga feja tyre. Dhe u kanë ndaluar atë që u kam lejuar dhe i kanë urdhëruar që mua të më përshkruajnë shok, për të cilën gjë unë asnjë argument nuk e kam shpallur. Allahu lasuar e ka shikuar banorët e tokës dhe i ka urryer edhe arabët dhe jo arabët në përjashtim të disave nga i tharve të mbedhur në të librit. Pastaj tha: "Të kam dërguar të sprovoj dhe që me ty të sprovoj të tjerët. Me të vërtetë ty të kam shpallur librin të cilin uji nuk mund ta laj, të cilin ti e lexon kur je në xhum dhe kur je zgjuar." Pastaj Allahu më urdhëroi që t'i djeg Qurayshit. Thash: "O Zot, nëse ma thyen kokën ashtu siç thotë buka, ai tha: "Përzini ata ashtu siç të kam përzën ty dhe lufto kundër tyre, unë do të ndihmoj. Një jetë do të jepet. Dërgoj ushtrinë do të dërgojmë 5 ushtri të tilla. Lufto me ata që janë nështruar ty, që janë nështruar ty kundër atyre, të cilët nuk janë të nështruar ty." Pastaj tha: "Janë tre lloje të banorëve të xhenetit, sundëntorë drejt, ai që jep sadaka aty ku duhet, njeriu mëshirshëm me zemër të butë ndaj çdo të afërmit dhe muslimanit, dhe njeriu i ndershëm dhe modest, i cili do thotë ka familje të madhe." Pastaj tha: "Janë 5 lloje të banorëve të xhehenemit, të dobët që nuk kanë mend, janë ata në mesin e tij, në mesin tuaj, që ata janë varur, dhe janë të varur dhe të cilët nuk mundohen as për të mirat e dunjas as ahiretit, tradhari, lakmia të cilët është e dukshme, dhe i cili tradhon dhe edhe gjërmë të vogël, i cili besohet, dhe njeriu i cili mashton ditën e natë për familjen dhe për pasurinë tënde." Pastaj përmendë koprasinë ose gënjeshtrën dhe njeriu e pa moralshëm. Thotë është hadith i frekshëm dhe madhështor nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Përgjigjojmë hadithet në këtë kapitull dhe pastaj i kthehemi hadithit me lehen Allah azza wajel për ta komentuar hadithin në fjalë, thotë fjalë për fjalë. Hadithi i radhës i fundit është Allahu azza wajel ka shpallur që të jemi modest, që mos të ngrihet, do thotë njëri prej jush mbi tjetrin dhe as njëri prej jush ta tërëzojë tjetrin. Në hadithin tjetër thuhet: "Ata në mesin tuaj janë njerëz pa mend, të cilët nuk kërkojnë asgjë as për familjen, as për pasurinë." I thash Ebu Abdillah: "A do të ndodhë kjo?" Tha: "Po, pasha Allahun i kam të kuar në gjahilet." Atë njeriu i ruan të deli dhe huaja dhe nuk ishte asgjë përveç shurbesë të ti, me se cilin kryon të dhe thot ma mardhenje intime. Se përket Saiba, Bahira, Wasila dhe llojet e tjera kafshur të cilat dhe thot ata janë ndaluan vetë vetës, mirë për normalisht me ndalimin e dhe thot një detil nga natyre, ato nuk janë bërë të ndaluara nga Allahu Azza wa Jall. Pastaj çështja tjetër që është hadith, Allahu ka shikuar banorët e tokës dhe i ka urryer, menduar për ata që kanë qenë para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ka përjashtuar disa i thartë të librit, o fjala për ata të cilët kanë qëndruar në rrugën e drejtë dhe nuk kanë falsifikuar librat qiellore e as fen që u ka zbrit atyre Allahu Azza wa Jall. Pastaj thot: "Të kam dërguar të sprovoj që me ty ti sprovoj edhe ata." Do të dërgoj Allahu të ishte sprov për të gjithë njerëzit, për ata që kanë besuar dhe ata të cilët nuk kanë besuar, edhe për ata që kanë qenë në të kaluarën, por me kalimin e kohës do thotë i kanë shtembruar, do thotë fenë Allahut azze wa jall. Andaj ose do thotë kanë më pasur, çuçi kanë pasur musliman, ose kanë më vepruar duke refuzuar çka kanë bërë krishterët edhe jehudit. Pastaj me të vërtetë të kam shpallur librin të cilin uji nuk mund ta taloj. Do thotë është mbajtur më në zemra dhe nuk ka mundësi të zhduket sepse është shkruar të jetë i përhershëm si libër hynor deri ditën e gjykimit. Argument nga Kurani: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Pastaj tha të cilin ti e lexon kur je në xhum dhe kur je zgjuar, do thotë ti e mban mend edhe kur je në xhum, por edhe kur je zgjuar e mban mend librin e Allahut azza wa jall. Pastaj më urdhëroi që ti djeg Qurayshit. Ktu menduat për djegje të vërtetë, por do thotë nuk menduat për djegje të vërtetë, por për irritimin, do thotë me Kur'an. Pastaj tha: "O Zot, nëse më thyejm kokën ashtu siç thotë buka, pejgamberi selam do thotë e dinte të keqen që u vjen atyre, do thotë që vjen nga ta dhe urrejtin që kishin ndaj Islamit, dhe për atë arsye do thotë pyeti Allahu Azza wa Jall duke pas frikë se do ta vrasin, do ta shorrojnë kokën, do thotë do të shorrojnë kokën pejgamberit selam, ashtu siç kanë vepruar popujt me pejgamberët e tyre, do thotë
në para arjes së pejgamberit alayhi salatu wasalam. Atëherë Allahu azza wa jalla inkiron pejgamberin sa që nëse vjen deri tek ato skena, do thotë të luftojnë, dije që Allahu azza wa jalla do të ndihmoj dhe do të jetë do thotë ditëtar jot kundër do thotë idhëtarëve dhe do të ngarnjesh kundër tyre do thotë kundër që ata mund të jenë shumë më të fuqishëm se sa ti. Gjithashtu pashpo pasha Allahun do thotë është për qëllim njeriu që ka bër imunitet dhe ka qenë i kënaqur me statusin e tij, do thotë shumë të ulet në shoqëni, vetëm që këtë ka pas do thotë si komoditet dhe do thotë ka ra gjoks apo do thotë ka pretenduar se unë kam aftësi më shumë se të tjerët dhe mund të mos më u martu, por më kalu jetën në prostitucion dhe në zinë, Allahu e ruaj. Andaj do thotë ka cekë këtë shembull pejgamberi sa pa ta treguar se do thotë ka nivele do thotë të tilla të njerëzve do thotë në shoqëri të njerëzve në përgjithësi. Gjithashtu prej mësimeve që kena mundësi dhe thotë këto është aje hadithi Iyad ibn Hammar radiallahu an është për qëllëm sahabi pejgamberit alayhi salatu wasalam. Hadithin e fjallë dhe thotë i pari për këtyre gjatë është hadith kutsi që është për i fjallëve të Allahut azza wa jalla. Dhe i dërguar Allahut dhe thotë sa që kam sunë dhe një mësim nga Allahut azza wa jalla, atëherë nuk kanë ngurru që dhe thotë me jam përsjell këtë mësim sahabëve radiallahu anhum ecmain që atyreve me imësu atë shka duen Zoti Gjelle Vala. I dhe ashtu nga hadithet kuptojmë që Allahu Azza wa Jall i ka kriju njerëzit në përgjësi, dhe thot në këtë gjithë njerëzit pa përjashtim, në natërshmërin e pastër islame, që shkarë në hadith vërtet, kullu më gulludin ju uledu alë fitre, fa bëvahu jehudi janihi, ju hawidanihi, au ju nësiranihi, au ju medgjisanihi. Shdo fosh në linë në natërshmërin e pastër islame, e pasaj përndet e bon jehudi, krishter edhe me gjusi. Gjithashtu, nga ditët kuptojmë që njëriu e ka haram të ndalume, me bu një punë që është halal, me i thonë haram, edhe një punës që është haram, me i thonë halal, kjo është për ndalesën më të mdhaja. Gjithashtu, ajë cili e bu një punë halal, haram, pa argument, ajë është njëri që dhe thotë e pason shëjtani malkum, nga se shëjtani njerëzve u alejon gjirat që u ka ndalu Zoti dhe u ndalen gjirat që u ka leju Allahu Azze wa Jall. Gjithashtu, prej çështjeve është se Allahu Azza wa Jall kur e ka dëgju pejgamberin selam para se me dërgu që shkon hadith thotë se Zoti i urren njerëzit i ka pa banor të tokës dhe i ka urrit të gjithë është për qëllim për shirkun e madh do thotë që ka qenë në këtë umet para ardhjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se thotë Allahu prej cilësive të tij se urren shirkun dhe mëkat në përgjithësi. Për çështjet e tjera, inshallah vazhdojmë në ligjratën e ardhshme. Zotë dhe mësimin, elhamdulillahi rabbil alamin.